Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë së bashku me atë të Turizmit dhe Mjedisit reaguan të shtunën në lidhje me mbetjet e kompanisë Kurum, duke deklaruar se nuk do të pranojnë rikthimin e tyre pa përfunduar hetimet. Në deklaratë thuhet se në të dyja rastet e transportit të publikuara në media, nga Elbasani drejt Tajlandës dhe nga Kosova drejt Kinës, mallrat e deklaruara si okside hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti Durrësit drejt porteve europiane dhe nuk janë bërë objekte kontrollesh në vendet e Bashkimit Evropian, por janë lejuar të vijojnë itinerarin e tyre. Mallra me klasifikim të tillë, thuhet në deklaratë, nuk janë konsideruar asnjëherë si mbeti të rrezikshme nga organet doganore dhe mjedisore. Ministrit thon më tej se në këto raste përgjegjësia nuk mund të bjerë mbi administratën portuale, pasi këto mallra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuara në kodin ndërkombëtar detar për mallrat e rrezikshme. Faktet tregojnë se ngarkesa të tilla janë planuar rregullisht nga vende tranzit dhe nga vendet e destinacionit fundor. Më konkretisht rezulton se së fundmi 360 njësi kontenjerike të tilla janë pranuar nga autoritetet doganore kineze vetëm në 10 muajt e fundit, thuhet në deklarat. Duke përmendur konventat ndërkombëtare, ministrit shprehen se deklarimi ngarkesës si mall i rrezikshëm apo mbetje rrezikshme është detyrimi i eksportuesit apo importuesit, çka duhet të evidentohet përmes dokumentacionit shoqërues të mallit nga prodhuesi, analizat dhe autorizimet përkatëse. Në fund të deklaratës, theksohet se Shqipëria nuk do të pranojë rikthimin e ngarkesave të tilla, aq më tepër vetëm mbi bazën e dyshimeve e spekulimeve, pa realizimin analizave shteruese dhe provave ligjore të besueshme dhe të verifikueshme.